Një mësuse? Po. Nga Tirana shkojnë punë. Mësuse nga Tirana shkojnë punë. Jo, në minifon. Po. Shkoj dira shkumse. Ullë në morë, në të dirë me minifon, apo të lanë më shumë apo. Kalemoj të ha-ha-ha, u këthyre, jo. U këthyre kapit pari. Nga dera. Se qështë, qëpe, s'pashtë, qëpe! Ik një apërshim në shumë. Nga ditare, qëpe, jo s'pashtë, qëpe! Më falë, kofë. Ik një ujë, një në zullapë që punë ime, në banë me zhë, bëshë, qëpe. Në bëzi gëmorë, qëpe. Qëpe! Unë që pashtë të mi u pashtë, në takojmë i bitë bashkë. Kupës majnë, werdi, werdi, werdi. Werdi, werdi, werdi.